Bledo shpyetur në fakt edhe për çështjen me Gonegal, do të paraqiten përpara drejtësisë një herët avon të gjithë që pavarësisht nga lloji pushtetit që kanë kështu me radhë, po i përgjithshëm zoti Dumani. Tani në dritën e këtyre zhvillimeve duket sikur është ky drapri në dorën e kushe drejton, se edhe këtu mund të ketë debate nga më të ndryshmet, por është ai në fakt që po dikton, po themi ne, dinamikën e zhvillimeve politike dhe situatën e opozitës. Ky drapi është zero interes për mua si qytetar i Republikës së Shqipërisë, se kush e mban, se kush e shoh. Problemi është që unë po dëgjoj në fakt edhe Elkerin teksa vije këtu. Edhe është ulurit se ne shpesh herë për shkak të, se vonë të presionit të madh ditor të zhvillimeve harrojmë ca gjëra shumë thjeshta. Fund fare institucioni i drejtësisë do duhet neve të na garantojë se të na frenojë atë që është vjedhja e përditshme. Pra, ne përmendëm pak më herët Ilir Beqa. Ilir Beqa, provat dhe faktet dhe dramat që kanë dalë, dosja e sterilizimit, po edhe dosjet e tjera, domethënë, janë treguesi vërtet se çfarë po na ndodh neve sot. Ndërkohë që e gjithë fokusi, e gjithë vëmendja, si më thonë, edhe gjithë presioni, e gjithë mlefi i njerëzve të spakut është drejtuar drejt si ta mbajmë sa liberation brenda edhe pse s'kemi asnjë fakt për atë. Ndërkohë, sot për shkakun ne ndoqëm sinkronizojmë zotin Domani, ajo që po mbonte përshtypje ishte për shkakun zotin Domani sot u përmend u pyet për rastin me Gonegal. Po. Edhe thoshte, e parë punës krenohej, a thua se kjo pashë ka nevojë të krenohej se ne ndryshe se çfarë thoshin ca media, e kishin filluar hetimin që në janar thoshte. Pa. Pra e kishin gabim ato media që na pyesin neve në shkurt pse s'nisin ju për me Gonegalin. Ndërkohë që këto media i kanë bërë dhe pyetje publike, kanë bërë dhe pyetje zyrtare zotit Dumani, siç do duhet të bëjë një gjë media. Or zotri, ka ndodhur një skandal i madh, kryeministri i këtij vendi rezulton që na pas ka korruptuar një zyrtar të lartë FBI. Keni nisë në hetim? Po apo jo? Dhe ky e kupton dhe ky mbas një viti në vend që të na thotë neve që nesër do të thrasë Tiranën, del edhe bën shpoti me para studentëve dhe studentëve të Shkodrës duke thënë që kishin gabim ato mediat, po nese, kështu janë këto punë. Iku kjo. Një gjë tjetër që më bëri përshtypje të artikulimi i shefit të madh Spakut, ishte që kur e pyetën Orzutri, po ky e Dirama, do hetohet ky? Nuk ka rëndësi emra, thosht, nuk ka rëndësi procesi. Çdo thotë ka rëndësi. Jo, e ki gabim. Emri ka shumë rëndësi në këtë pjesë. Dhe jo e Dirama, por kryeministri i Shqipërisë. Për këtë duhet të flasim. Ke ti takat? Ke ti këll që zotri ta hetosh dhe ta thrasësh siç the që ligji është i barabartë për gjithë? Koha do t'rregoj sot. Jo, mos do t'rregoj koha, do t'rregoj nevoja që ka vendi për ditur. A ka ska institucione të pavarura drejtësisë? A është në gjendje institucioni drejtësisë ta hetoj si liderin e opozitës, ashtu dhe kryeministrin njësoj? Se neve nuk po na rezulton kështu. Janë thirrur një dy dëshmitar aty që bëjnë edhe smorfi kur dalin nga Spaku. Dhe e kupton? Po ndërkohë, ke pasysh nuk është thirrur njeriu aty. Ne para një jave drejtësia amerikane kur drejtësia se ne na ka pru drejtësinë Amerika këtu apo jo? Ka paguar 500 milionë dollar ka paguar Amerika që na bëjë një FBI të dytë, se praktikisht nuk ka strukturë të posaçme në vendet siç e thoshte sot përfaqësuesi amerikan në ambasadë. Nuk ka në për vende të tjera strukturë të posaçme që është e ngjashme me FBI-n. FBI-ja e vendit Alat që na ndërtoi ne FBI-n ton këtu për një vit e morën e dënoi jo për një, po për dy çështje zotin me Gonegal atje. Edhe për aferat dhe raportin që kishte me Oleg Deripaskën, me oligarkun rus, sikundër edhe për dosjen shqiptar i dha 30 muaj burg. Sepse ata e dënojnë për atë që ka ndodhur në Amerikë, nuk hetojnë ata, nuk mund të hetojnë ata Edi Ramën, drejtësia amerikane. Tani kjo drejtësia shqiptare që u ngrit si mbas shëmbulltyrës së Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe në ndikimin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ku është me hetimin me Edi Ramën? Asgjë kundi nuk është. Ka thirrur një dy njerëz që vinë bëjnë gallat edhe janë biznesmen të lirë dhe vazhdojnë bëjnë ato vallëzimisht të tyre. Ndërkohë kur pyetet shefi i Spakut, po për Edi Ramën ç'të bësh? Ajo smeri me emrin e ne merrem me procesin. Kjo është treguesi. Kjo është më thon, pa sot ishte realisht pasqyrimi i saj. Deti treguesi i çfarë? Do të thonë vetëm një fjalë që do të thotë që treguesi më zonjë që kur është fjala për opozitën, ne marrim lidhjen e opozitës edhe pse s'kemi asnjë fakt, edhe pse s'kemi asnjë provë të re. Që do të thotë e mbajmë në shtëpi. Që do të thotë prokuroria ka frikë, është e përdorur. Jo, nuk ka frikë. Nuk ka frikë. Ne unë nuk do është instrumentalizuar. Unë mendoj që është instrumentalizuar qartazi sepse mund të ketë një ca rryma të brendshme atje ose ca linjë
linje të brëndshme, dhe ato drapra që përmende pak më herë di, që presin kështu e presin kështu, po kur vje puna, ke opozita e presin barin deri në rrëz, dhe kur vje... Nisa, është sporti më i kollajt, ëh, por çdo pushtet, drejtësia ke opozita e ka pasur ky sporti më i lehtë, nuk ka diskutim. Ne drejtësinë amerikane kena parë që i ka bë gjyqin edhe presidentëve në kushtet e reformës. Pra, jemi në kushtet e reformës, kjo është drejtësia. Anëse ne do presim që Edi Rama mbas 15 vjetësh mund të hetohet se ndoshta ka bërë ne ka pas në takim më shumë se një takim me atë që shkonte 5 herë në ditë me dashnorin e vet. Shndrimi i tij. Dhe nëse kjo është 15 vjetësh sepse ka shndruar kompleksin partizan. Pikërisht pra. Nëse kjo është drejtësia, okay, po ne mendojmë që drejtësia, kjo drejtësia është e re dhe është efektive sot. Dhe shefi Spakut kur na thot neve që për mua janë gjithë barabart, uneve nuk ne rezulton, ne rezulton si ferma kafshve, që ka të gjithat barabart, po të gjithat janë më barabart se të tjerat. Po e rëndë është edhe termi që disa prokurorë flirtojnë me pushtetin. Mandati i Zotit Dumani ne e dimë është 3 vjet. Pastaj do jetë ai kryeri i Spakut pas 3 vitesh apo nuk do jetë. Mund të na vi flirtuesi. Mund të na vi flirtuesi. Dhe ne gjithë e pam përpjekjen që Zoti Rama kishte për të caktuar një të preferuar të mazhorancës në garën për kreun e Spak, por në fund fitoi Zoti Dumani. Po kush mban përgjegjësinë nesër nëse na vjen ai që flirton me qeverinë? Zoti Dumani që është aty, a e ka në dorë që ta parandaloj këtë gjë? A ka rast konkret se thuash për një bashkëpunëtor tënd se aty nuk është se janë 100 prokuror? Është një numër i kufizuar prokurorësh dhe thuash. Po dhe lehtësia me të cilën e thua, dhe lehtësia. Që flirton me pushtetin, kam përshtypjen që fund ditës ti po legjitimon ato kritika që po bëjnë gazetarët dhe akuza që ty po të bën opozita. Fakti që ti e thua këtë, që ka rrymë aka, ka qenë rasti i Zotit Bani, i cili u treguan lartësinë e duhur dhe për një dosje konkrete e nxorri zbuluar Spakun totalisht. Nëse dhe gjyqtarë të tjerë më i rëndë që është bërë sistemi dhe nëse gjyqtarë të tjerë do vepronin ose do kishin guximin që për dosjet caktuara pavarësisht interesave apo konjunkturave do vepronin si Zoti të ndiqin standardin e Zotit Bani, unë besoj që sot situata do ishte edhe më rëndë në raport me standardet e Spakut. Ja çfarë ka deklaruar në fakt Dumani është le diet citoj, por për të qenë edhe korrekt në pjesën e hetimit të Megoni Gal.